dhe nuk ishte si të ndodhte ndryshe. Pas një edicioni sportiv historik, djemtë e detit, ekipi dyherë kampion I qytetit, Teuta Basket, ka organizuar mbrëmjen e djeshme një takim festiv. Dy kupat e këtij edicioni kanë qenë qershia mbitort e mbrëmjes. Klubi Teuta, presidenti, qit ekipi, kapitenet, trajneri janë bërë bashkë në një moment me smiq për të festuar këtë edicion, I cili dhe pse mes mjaft vështirësive arriti të shpall ekipin e Teuta Basket fitues të kampionatit kombëtar të basketbollit, një fitore që u rikthye pas plot 66 vitesh në qytet dhe fitues të kupës së Shqipërisë për meshkuj në edicionin e 65. Në mbrëmjen festive që u zhvillua në mjediset e Vila Lule, ishin të pranishëm dhe përfaqësues të bashkisë së Durrësit, Zoti Lavdosh Beqiraj dhe Adrian Gura, drejtori I arsimit, kulturës, rinis, sporteve dhe komuniteteve fetare. Djemtë e detit trokitën godat në shenjë festive për arritjet e tyre më së të merituara, ndërkohë që trajneri Milatovic, I veshur me fanellën e kampionëve, ka ndarë emocionet e drejtimit të një ekipi si Teuta Basket që këtë vit bën historinë. Kapiteni Kristi Gorea ka ndarë emocionet mes të pranishmëve, veçanërisht me lojtarët duke ju drejtuar, djem, ja dolën. Guys, oh, el capitano. What an amazing, year we have this year, huh? We need you to talk, yeah. sit a little bit. Yeah, yeah, yeah. And I want to thank each one of you guys for what you've done for this club, for this city. Djema, dua t'ju falenderoj të gjithëve, për atë se çfarë keni bërë për këtë ekip, për këtë qytet. Ju uroj shumë fat për vitin tjetër, kudo që të shkoni për sezonin që vjen. Ju mund të qëndroni me ekipin me shumë mundësi, por dhe mund të largoheni, por kjo nuk ka shumë rëndësi. E rëndësishme është që emra tuaj do të shkruhet në historikun e këtij qyteti. Presidenti I Teuta Basket, Arçile Gorea, u shpreh se fitoria ishte e merituar, ishte e rezultat I punës. Ndjehem shumë mirë. Pavarësisht që gjatë gjithë kësaj periudhe kam bërë dialog me veten. Kemi kaluar momente shumë të vështira, tërmetin, pandeminë, por si që ka të regu dhe historia, njerëzit triumfojnë gjithmonë mbi fatkeqësi. Ne jemi ekipi triumfator. Ne ditëm të mbijetojmë dhe të fitojmë. Të gjithë keni qenë të rëndësishëm. Unë ju falenderoj të gjithëve. Në radhë parë, lojtarët e huaj, që harruan emrin të huaj dhe u bën pjesë shqiptare e këtij kampionati. Margo, Rajani, Miqi, Jordan, Dukri, Bilal, dhe deri tek lojtarët e ri, që ne shpresojmë dhe besojmë që do të jenë pjesë e ekipit tonë. Goreha shprehu mirënjohje më të thellë për të gjithë ata që mundësuan këtë fitore historike. Betejë ka qenë jashtëzakonisht e vështirë, por fitoria është vula e çdo përpjekje. Ne fituam. Kjo tregon që ne kishim vizionin, projektin dhe dëshirën më të mirë për ta realizuar. Pjesë e kësaj fitore është padyshim Bashkia e Durrësit, që na ka mbështetur, shefi klubit që nga kanë nejtë pranë, do të falenderoj edhe kapitenin e ekipit, që me gjithë se nga gjepi familjes ti, kanë shkuar 10 mijëra euro për mbështetjen e ekipit, ka qenë I barabartë me ju. Dhe unë, për asnjë moment nuk e diskutoj, që ai ka qenë shoku, miku dhe kapiteni juaj. Me besimin se fitoret e këtij ekipi vetëm se kanë filluar, Gorea e cilësoi ekipin si grupin më të mirë që mund të krijonte ndonjëherë. Ne kemi grupin më të mirë, njerëzit më të mirë, ekipin më të bukur, ekipin më luftarak, ekipin që ndryshoi historinë. Dhe ju do t'jeni pjesë e historisë Durrësit, këto ditë do shpallen I krenaria e qytetit, dhe shpresojmë që dhe bashkia do të bëjë një ceremoni model për këtë arritje që ju keni realizuar. Unë ju jam mirënjohës, jo vetëm për titullin,
por dhe për zemrën që e vu në dispozicion fitores tonë. Ne jemi ekipi me zemër, ne jemi ekipi qytetit, ne përfaqësojmë bashkinë e Durrësit, dhe ndjenjat tona janë njerëzore, janë bio. Më pas, përfaqësuesi i bashkisë së Durrësit, Lavdosh Beqiraj, ka përcjell dhe urimet e kryetares në detyrë Emiriana Sako. Ai u shpre se me këtë titull djemtë Teuta Basket nuk rikthyhen vetëm kupën në qytet, por ringjallën shpresën pas ngjarjeve të vështira me të cilat është përballur Durrësi, që nga tërmeti dhe pandemia. Kjo fitorje juaj ka një simbolik shumë të veçantë, jo vetëm që është historike, por në këtë situatë që kaloi ky qytet, ju arritët t'i ktheni buzëqeshjen qytetit dhe treguat që jeta vazhdon se pavarësisht vështirësive mund të triumfohet, mund të buzëqeshim, mund të gëzojmë dhe me djemë kaq të bukur dhe kaq të mirë si ju, ne do ecim gjithmonë përpara. Këto nuk janë vetëm fjalët e mia, janë edhe përshëndetje nga kryetaria e bashkisë, e cila nuk kishte mundësi të ishte sot, po ju uron me gjithë zemër dhe vetëm suksese. Mbrëmja kaloi në mënyrë festive, mes momenteve të gëzueshme, ku të gjithë përgëzuan djemët e ekipit me urimin se vitin e ardhshëm sportiv Teuta Basket do të jetë sërish në krye, ashtu si çdo të jetë krenaria e qytetit.